friga me e madhe është që qeveria tani më do të, nuk do të zbrapset nga ky vendim se për këtë targa, sepse ka deklaruar edhe vetë zotri kryeministri Kurti që nuk do të tërhiqet, sepse vetëm një herë është tërhiqur sa i përket çështjes se ishte në mes korrikut dhe një gushti ku tensionimi ka qenë në te mas, pra ka patur potencial të jashtëzakonshëm sa i përket një xhak dele të cilën ka pranuar edhe vetë presidenti serb i cili ka deklaruar që në rast se nuk do kishte më bënë një tërhiqje nga ana e institucioneve të Kosovës, atëherë xhak dele do kishte më qenë garantuar. Pra, në këtë aspekt mund të themi se Kosova duhet të bashkërendoj veprimet. Pra, ne dimi se çështet e tensioneve në pjesën veriore janë këto çështje që ndërlidhen me propozimin e Franco-Gjermanisë që ka ardhur edhe në Prishtinë, po edhe në Beograd. Siç dihet nga informacionet që ne kemi, kryeministri Kurti ka pranuar propozimin franco-gjerman, i cili de facto në qendër kësaj propozimi ka një njohje reciproke në mes Kosovës dhe Serbisë, po një njohje de facto, dhe në këtë aspekt Serbia nuk e pranon dhe i ka konvenuar, më mirë themi, ka përshtatur vendimi për targa, sepse këtë vendim teknik të targave tani më është qëndruar në një vendim politik dhe unë po shpresoj që nga këtë tensionim, nga këtë blokadë që bëhet pjesës veriore, mos të përfundojmë në ndonjë tavolinë të Brukselit dhe propozimin franko-gjerman të tjetërsohet me ndonjë propozim eventual nga pala serbe dhe këtë do të humbet, themi, ai bazament i kryesor që është njohja reciproke në mes Serbisë dhe Pa. Kosovës.